Tirana Bank. Këtu për ju. Këtu për ju. Është fiksa ajo që kemi dashur t'ju themi, sepse ne realisht jemi këtu për ju. Dhe më besoni, kemi argumenta të fortë për këtë. Për shembull, keni nevojë për kredi për shtëpi? Nuk ka rëndësi nëse të ardhurat tuaja janë në lek apo në euro, sepse ne kredin ja u japim në monedhën që ju dëshironi. E përmenda që për vitin e parë interesi nuk ndryshon, është gjithnjë 1.5%. Jam i bindur që nuk e keni kuptuar që kanë kaluar vetëm 2 ditë që kur jemi takuar. Sepse kredin për shtëpi nga Tirana Bank e aprovojmë për 48 orë. Tirana Bank, këtu për ju.